Përshëndetje, kjo është klasa e fundit për këtë klas dhe në këtë klas ne do ta hedhim online projektin ton. Për ta hedhur online ne do të përdorim një platform I cili quhet Heroku, që ju lejon juve të hidhni online projektin tuaj. Për të bërë të mundur këtë, ju duhet të shkarkoni Heroku Toolbit dhe duhet të shkarkoni për sistemin tuaj të operimit dhe ta instaloni atë. Më pas shkoni tek heroku.com dhe krijoni një account e cila është free. Unë vetë se kam të krijuar një account, shikojmë që kjo Heroku na lejon të hedhim produkte që janë në Ruby, PHP, Python, C dhe Node.js që neve na intereson. Unë e kam accounti, kështu që po shkoj për të bërë login. Pasi ju të keni krijuar accountin dhe të jeni loguar, shkojmë tek dashboard.heroku.co/apps dhe krijojmë një app të ri. Dhe zgjedhim një emër dhe Heroku na thot qofse ky emër është apo jo available. Dhe unë kam zgjedhur eShop Online dhe ky është available dhe përdor për në Europë dhe e krijoj appin. Pasi të krijohet appi, Heroku na jep të gjitha komandat e nevojshme për të hedhur aplikacionin ton në Heroku. Por para se të hedhim të aplikacion, shkojmë në Sublime Text dhe krijojmë një fajl të ri në projektin ton, I quajtur proc file pa prapashtes dhe ka brenda web komandë për të startuar aplikacionin ton e cila është node bin/www. Ok, sevojmë këtë dhe shkojmë tek Heroku dhe shohim që komanda e parë është Heroku login. Logohemi me kredencialet tona. Ok, komanda tjetër është ne jemi në projektin ton, kemi git init paste. Dhe nëse e mbani mend, e kemi instaluar git në klasën e parë. Dhe tani vendosim Heroku git remote për të bërë të direktori remote të git. Ok, kemi komandën git add. Ok, presim sa të vendosen të gjitha këto në repozitorin e git. Ok, komanda tjetër është git commit. Presi sa të bëhet commit. Ok, e komanda fundit është git push Heroku master. Presim sa të hidhet informacionet në repozitorin e Herokut. Ok, sa po u hodhën të gjitha informacionet në server, tani janë duke u instaluar dependencies. Ok, kemi dhe një komandë Heroku ps2.scale web1 për ta lançuar këtë si aplikacion falas dhe shtyrim komandën Heroku open.
dhe ja ku kemi aplikacionin ton online. Bashkë me të gjitha produktet dhe gjithçka funksionale. Po të shkojmë të bëjmë login. E kemi gjithçka OK. Bëjmë logout. Shkojmë tek administratori. Që na çon tek login. E shofim gjithçka është OK. Pra, kjo ishte gjithçka për këtë klas ku ne e morëm një aplikacion nga fillimi dhe e çuam deri në fund, që është uploadimi i tij në një server që suporton Node.js. Unë ju këshilloj që të kërkoni sa më shumë për Node.js, sepse Node.js është ndër platformat që ka një të ardhme të ndritur në botën e teknologjisë. Unë ju uroj gjithë të mirat dhe suksese të mëtejshme. Mirupafshim.